Ju përshëndes të gjithëve nga studio e lajmeve në televizionin kombëtar Klan News. Do të jemi së bashku në këtë edicion informativ të radhës. Muaji mars në fakt për çdo qytetar të Elbasanit mbart festën e ditës së Verës, e quajtur ndryshe edhe festa e luleve, e cila në fakt kulmon ditën e sotme me shumë tradita. Në fakt është edhe merit e qytetit dhe qytetarëve të Elbasanit që e kanë ruajtur traditën e tyre ndër shekuj. Do të shkojmë në komunikim të drejtë për drejtë në këtë moment pikërisht në Elbasan. Do jemi me gazetarin ton atje Fatos Salliu. Fatos, të përshëndes dhe të uroj gëzuar ditën e Verës. Përshëndetje nga Elbasani, gëzuar ditën e Verës, kudo që ndodhen shqiptarët brenda dhe jashtë të trojeve shqiptare. Unë ndodhem pikërisht në qendër të qytetit Elbasanit, aty ku për pak do të nisë edhe aktiviteti i radhës, ai siç është parada e karnevaleve. Faktikisht festimet për ditën e verës të qytetit Elbasanit kanë nisur që datën 4 mars dhe kanë vazhduar me aktivitetet e ndryshme për të kulmuar sot me aktivitetet të cilat janë të shpërndara përdo në pikat e ndryshme të qytetit të Elbasanit. Gjatë kësaj javë të themi ka pasur aktivitetet nga më të ndryshme si kanë qenë ekspozita, koncerte, performanca, gara sportive, panajire të ndryshme. Ndërkohë që sot pas pak çastës do të nisë këtu në qendër të Elbasanit në bulevardin kryesor, që pashë do të nisë parada e karnevaleve, ndërkohë që pak çastë më vonë pastaj do të zhvillohet edhe një panajir të rreth pallatit të sportit, do të kemi edhe festivalin e ballakumeve të anvisave të Elbasanit, ka arisi do të ketë një panajir bujësor pra me ekspozimin e produkteve tradicionale të zonës së Elbasanit. Mund të them që Elbasani mbetet epiqendra e kësaj feste. Siç dihet, festa e ka origjinën në shekuj, pra që kur të parë tani lirët u falishin perëndive. Fillimisht festa e ka pasur qendrën e saj në Çermeni, pastaj me kalimin e viteve është postuar dhe ka mbërritur në Elbasan. Është festuar gjatë gjithë këtyre shekujve, është një festë që i bashkon faktikisht shqiptarët pa asnjë lloj dallimi, feje, krahine dhe ideje. Fatos, përpos aktiviteteve natyrisht organizuara nga bizneset dhe nga ana e bashkisë atje në Elbasan, do doja që të përqendroheshim pak tek tradita familjare dhe simbolikat, ajo që ne njohim më gjerësisht padyshim që janë ballokumja edhe veroria që vendoset një ditë përpara, në mos gaboj. Po, kjo është shumë e vërtetë, ka dita e verës ka traditën e saj, zakonisht subjuesit e ndajnë atë në tre faza kryesore, nisur edhe nga si thua nga tradita e shekujve dhe dekadave më parë, pra ndajnë në faza të ndryshme. Faza e parë është faza përgatitore ku familjet e elbasanase si thua lidhin ato zajretet, pra ushqime të ndryshme për të festuar ditën e verës, ndërkohë që shtëpia zbukurohet dhe vendoseshin gjëra simbolike të cilat simbolizojnë begatin, si që janë begët e ullirit dhe gjërat të ndryshme pra të cilat të simbolizojnë si thua bollëkun dhe mirësinë. Ndërkohë që faza e dytë është faza e festimeve, pra festimeve për familjet elbasanase, ku njerëzit, familja, miqësia, shoqëria mbledheshin dhe festonin deri në orën e parë të mëngjesit. Dhe pastaj vjen ajo që quhet faza e piknikut, pra që është 14 marsi, ku njerëzit festojnë si në familje, por zakonisht në herët në mëngjes, pasi kryen ato ritet tradicionale, pra dalin për të festuar në qytet dhe më vonë i drejtohen piknikut. Pra pikërisht këta janë tre fazat afërsisht ku festohet dita e verës. Një traditë kjo e lashtë jo vetëm në Elbasan, faktikisht po festohet edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë, madje edhe në trojet shqiptare. Po. Edhe është e vërtet Fatos, ndërsa do të kërkoj që të qëndrosh në linjë, padyshim që Elbasani mbetet dhe do të mbetet gjithmonë qyteti kryesor që festohet kjo ditë e rëndësishme, pra dita e verës dhe me shumë simbolika të saj, por nga ana tjetër edhe kryeqyteti feston, por jo vetëm. Nga kryeqyteti do të kemi në këtë momente në komunikim të drejtë për drejtë, ndërkohë që Fatosi qëndron sërish me ne në linjë, gazetarin ton Maxi Rama. Maxi, të përshëndes, të uroj gëzuar ditën e verës. Iva, të përshëndes nga bulevardi Dëshmorët e Komit, gëzuar ti ditën e verës, por edhe të gjithë të lishikuesit e Klan News. Në fakt, aktivitetet përgjatë ditës së sotme në kryeqytet do të jenë të shumta, nisin në orën 9 në Parkun Europa, do të ketë disa mësues të jogës aty, por nuk do të jetë vetëm kjo, do të ketë edhe shumë të tjera deri në mbrëmje.
Në fakt, të gjithë kryeqyteti është konceptuar si një qendër festive, mund të themi, pasi prej sheshit Skënderbej e deri tek sheshi Nën Tereza, po ashtu edhe parku liçente artificial do të jetë I gjithë në atmosferë festive dhe të aktiviteteve të shumta ku duhet të ëndë që janë rreth 34 aktivitete vetëm ditën e sotme, pra deri në mesnatë, çka do thotë se çdo grup mosh do gjej veten te një prej këtyre aktiviteteve dhe sigurisht të veçit janë ata që I gëzojnë edhe më shumë kësaj dite tashmë të kthyer në traditë prej vitesh që festohet në kryeqytet. Duhet thënë Iva se është një ditë vere me të vërtet pasi edhe për shkak të motit, sepse sot është një ditë shumë e bukur me diell, ndryshe nga sa që ishte thënë dhe diskutuar që mund të jetë shi apo jo, por sot është një ditë vere prej vërteti mund të themi. Dhe tashmë kanë filluar grumbullimi I qytetarëve duke u drejtuar kështu bulevardit Dëshmorët e Kombit, aty ku në fakt do të zërë edhe pjesën peshën kryesore të festimeve dhe operatori ynë do të na ndihmojë që të bëjmë një panoramim të këtij bulevardi tashmë për të parë sepse janë duke bërë përgatitjet e fundit dhe paktën në zonën ku ne ndodhemi këtu në bulevardin Dëshmorët e Kombit pranë aty do të jetë vendosur një panair me produkte të vendase nëse jam e sakt apo jo? Po, është do të jetë një panajir me produktet lokale, do të jetë marketi luleve, do të ketë organizata dhe agjencia kombëtare e turizmit po ashtu dhe panajiri I librit, do të ketë po ashtu edhe një pjesë marketi të lodrave të fëmijërisë si dhe një sport zone vetëm tek pjesa ku ne ndodhemi. Pra tani, më tutje tek pjesa e parkut të rinjia do të jetë e gjitha e konceptuar për grup motion e të vegjël, ve pasi do të ketë teatrin e kukullave, do të jetë cirku I Tiranës, grupe pikturore dhe animator të ndryshëm, pra do të jetë një fest e madhe e konceptuar e gjitha vetëm për të vegjët pranë parkut të rinjia, po ashtu do të ketë, nuk do të mungojnë pa diskutime dhe aktivitetet e tjera kulturore dhe artistike, gjithashtu tek parku Europa që është pranë bashkisë të Tiranës, do të jetë edhe aty, do të ketë yoga, do të ketë piktura, balona nga grup moshat e fëmijëve, ku në fakt kjo tashmë është bërë traditë prej vitesh tek ajo zonë aty. Do të jetë një ditë festive shumë e bukur edhe pse duket sikur ende janë nuk ka nisur asgjë, duhet thënë, pasi janë duke bërë përgatitjet e fundit edhe gjitha po themi personat apo njerëzit e cilët janë pjesë e panajireve të ndryshme janë duke bërë në stendat e tyre gati përgatitjet e fundit në mënyrë që nga ora 10 të jetë gjithçka gati pra dhe deri në mesnatën e mbrëmjes së sotme. Do të jetë në fakt maksi një ditë festime shpërgjat gjithë ditës së sotme, por nga ana tjetër e gjitha kjo në fakt ka çuar edhe në kufizimin e disa akseve për të pasur gjithë këtë realizim të këtyre festave në lokacione të ndryshme. Nga ana tjetër policia e bashkisë, por jo vetëm, janë në dispozicion që kjo ditë të mbarvaj ashtu siç duhet. Po, është e vërtetë, është njoftuar që prej ditës së djeshme, si nga policia e shtetit, po ashtu edhe nga policia bashkiake që do të ketë kufizim të qarkullimit të automjeteve, paktën prej mëngjesit të sotëm edhe deri në mesnatë, kryesisht në pjesën e bulevardit Dëshmorët e Kombit dhe më konkretisht nga pjesa e Ministrisë së Brendshme ku dhe pedonales ku ne ndodhemi tani e deri në fund të sheshit Nën Tereza nuk do të ketë qarkullim të automjeteve, pra do të ketë vetëm automjetet e emergjencës dhe sigurisht kalimtarët dhe përdoruesit e biçikletave nuk pengohen nga kjo pjesë, pra nuk bllokohen. Megjithatë, janë edhe disa nga rrugët lidhse me bulevardin Dëshmorët e Kombit, të cilat do të vijojnë të jenë të bllokuara për gjatë ditës së sotme, kjo për shkak të aktiviteteve, pra për mbarvajtjen e aktiviteteve të shumta. Dhe ndërsa të gjitha rrugët e tjera janë të hapura për të gjithë qytetarët përpos këtyre që ne përmendëm më sipër. Megjithatë, Iva, një pjesë tjetër ku do të ketë festime është edhe zona e pazarit të ri në kryeqytet, ku do të ketë festime kryesisht për të rinë dhe të rretë, ku do të ketë aktivitete me artistë të ndryshëm, por artistët, po themi më në zë, janë shpërndarë në zona të ndryshme të kryeqytetit, pasi do të kemi Orgesa Zaimin pranë parkut të liçenit, do të kemi në bulevardin Dëshmorët e Kombit Valbona Memën, Gjencila Myrtezajn dhe gjithashtu do jetë edhe Elton Deda pranë zonës pazarit të ri. Pra e gjithë dita sotme do të ketë aktivitete pa fund si që është bërë tradit tashmë për çdo grup mosh. Në fakt e njëta situatë, por pa dyshim ndoshta edhe më e bukur, do duhet thënë I takon Elbasanit apo jo Fatos, pritet të ketë një numër të lartë besoj vizitorës sot. Po, si çdo vit në Elbasan vin mijëra vizitorë nga të katër anët e Shqipërisë, por ashtu edhe nga trojet shqiptare, vin miq edhe nga jashtë vendit, pra është një festë tradicionale
e cila është thyer në traditë, është ka tradita të hershme, kështu që në qytetin e Elbasanit në këtë ditë ka një mbi popullim. Pra faktën rreth besohet që rreth 200 mijë vet mund ta vizitojnë Elbasanin gjatë kësaj dite. Aktualisht në vendin në cilin u ndodhen, pra në sheshin kryesor Gencer, kanë filluar të grumbullohen qindra mijëra qytetarë, të cilët do ndjekin performancën e karnevalëve siç e njoftova pak më parë. Ndërkohë që pas festimeve, gjithë atyre festimeve që unë përmenda, pra këtyre panajireve, siç është ai zejeve, ai bullokumeve, ai ekspozitave të ndryshme, më pas do të drejtohen në piknikun. Faktikisht, gjatë mbrëmjes kaluar ka pasur një koncert të madh festiv në qendër të qytetit të Elbasanit, ku kanë performuar këngëtarë të muzikës, këngëtarë të njohur të muzikës popullore dhe të lehtë, DJ të ndryshëm, dhe që ka kulmuar me hedhjen e fishek zjarreve në qendër të qytetit, pra një atmosferë vërtet festive në Elbasan. Pra, ka në një ditë si festa e ditës verës në Elbasan, ka një mbi popullim të jashtëzakonshëm. Kështu që edhe masat e marra qoftë nga policia e rendit, pra drejtoria e policisë qarkut të Elbasanit, pashtu edhe nga policia bashkiake, janë maksimale. Pra ka rregull dhe qetësi faktikisht sa i përket trafiku të themin në qytetin e Elbasanit. A janë bllokuar akset kryesore që lidhin nga stadiumi deri tek 1 Maj dhe vazhdon deri tek Pura Zaranikës, pashtu edhe një pjesë e shesheve dhe bulevardeve mira kam bulevardeve kryesore të qytetit të Elbasanit në mënyrë që njerëzit kenë mundësi të shijojnë dhe të festojnë këtë ditë. Pra. Patos, por gjithsesi, përgjatë ditës përqendrimi më i madh besoj do duhet të jetë në qytet brenda, por edhe rrethinat besoj nuk marrin jo pak vëmendje. Kemi Gjinarin, janë shumë fshate të tjera atje përreth që ofrojnë edhe strukturat e tyre të agroturizmit, por jo vetëm, edhe festën tradicionale në këtë rast. Po, kjo është shumë e vërtetë. Pra, njerëzit, domethënë miq, mysafirët, gjithë vizitorët që kanë rritur për të festuar në qytetin e Elbasanit, pasi të themi marrin pjesë në këto festime, shijojnë këto festime në të organizuara më së miri themi në qytetin e Elbasanit, më pas do të drejtohen piknikut përreth Elbasanit ka disa pika turistike të cilat frekuentohen, por gjithashtu edhe kodat gjelbëruara siç është Krasta, siç është Kraba, po ashtu Bysheku. Pra ka disa pika turistike të cilat frekuentohen dhe njerëzit dalin edhe në piknik dhe ku festojnë në mënyrë të organizuar si familje, po edhe si shoqëri edhe si miqësi. Pra pas festimeve vjen faza e piknikut, ajo e drekës, të cilët shijohen ato gatime të themi tradicionale të ditës së verës dhe natyrisht i përmbyllën atë që ju e thatë në lidhje me ballakumën me ëmbëlsirën karakteristike të Elbasanit për të cilën unë përgatita një speciale të veçantë me një nga ambisat më të vjetra të edhe do të kemi do të kemi mundësi ta ndjekim këtë speciale pikërisht në këtë momente. Fatos Salliu, Maxi Rama, ju falenderoj për atmosferën që përcollët nga Tirana dhe Elbasani në këtë ditë të verës.